Të dashur shqiptar, kjo që ka ndodhur e ka përcen çdo lloj imagjinate njerëzore. Ata që kanë filluar të mësojnë greqisht e dinë se kur ty të pëlqen diçka thua mu aresi, më pëlqen ajo diçka. Kur ty të pëlqen diçka në greqisht është su aresi, dhe kur ju doni të jeni të sjellshëm, do të thoni që juve ju pëlqen diçka, në greqisht është sasaresi. Dhe kjo është origjina e fisit i lirë sasaresi, sasarethi, gjithashtu. Kjo tregon që i lirët nuk kuptonin greqisht fare, sepse sasaresi është një formë shumë e ëmbël, shumë e bukur, e kulturuar për të thënë që juve ju pëlqen diçka. Pra, sasaresi, a ju pëlqen juve, zotëri, kjo që po ju tregoj unë? Dhe mund të ishte ndonjë ikon, ndonjë vul e lashtë antike, ndonjë shpat, ndonjë përkrenare, a ju pëlqen, zotëri? Dhe në shumës, sasaresi. Dhe kjo shprehje sasaresi bëhet origjina e fisit i lirë sasaresi, sesarethi, sepse deri më sot askush nuk e dinte origjinën e kësaj fjale, nuk e shpjegonte dot. Asnjë grek e mendonin fjalë pellazge, para greke. Kjo është origjina e pellazgjishtes, fjalë që i lirët nuk i kuptonin, dhe të kujton mënyrën se si u formua fjala kangur. Britanikët për herë të parë zbarkojnë në Australi dhe shikojnë një kafshë me një xhep, ku ishte një kangur i vogël, dhe pyesin, mund të ma shpjegoni se çfarë është kjo në anglisht? Dhe vendasit përgjigjen kangaroo, që do thot nuk po të kuptoj, nuk marr vesh, dhe mbeti emri i fjalës kangaroo, kanguri. Dhe kështu ka mbetur fjala sesarethi, ose sesaresi, dhe do të thot ju pëlqen zotërinj, apo jo? Në numrin shumës, është një formë e edukuar e grekërve që flisin me ilirët. Dhe ilirët e morën si emër fisi, sesarethi. Nga diun këtë, sepse në Dibër, fisi më i madh i lirë është penestai, dhe penes në greqisht do të thot i varfër. Dhe ilirët dibran nuk dinin greqisht, dhe kur greku i thoshte, oh i mirë ju, i varfri ti, penestai, dhe i liri tha, wow, çfarë emër i bukur, madhështor, penestai. Pastaj, greku pa një lumë shumë të bukur, lumin drilon, dhe në greqisht, kur lumi fryhet, është si në shqip, lumi fryhet, dhe fryhet driloni në greqisht do të thot të fryhet organi mashkullar, është komplet e natyrshme. Dhe greku thot mu fry. Edhe i liri thot, si ore të fry? Pra i kujtoj se kishte për lumin, greku tha, mu fry, o zotri mu fry. Pra në lumit mu fry. Edhe lumi fryhet, pra. Gjithashtu, greku kap një bretkos, dhe i thot breuki, bretkos e vogël, në gjuhën greke. Dhe i liri thot, wow, çfarë fjale e bukur, breuki, do ta marr si emër të fisit tim, dhe kemi fisin breuki që do thot bretkocat e vogla. Në greqisht, kjo është fisi i lirë. Breuki. Kjo është për të qarë edhe për të qeshur. Pastaj në greqisht labia i thon buzës së organit femrar. Edhe i kërë bustrash i thot i lirit, Heleni. E i liri thot, wow, qa emër i bukur, do ta mbaj si emër të fisit i lirë Labiatan. Do me thënë, kulmi është që krahina e matit është ranishte në helenisht, e mathja, i thon ranishtes. E thot i liri, wow, sa bukur, do ja vë emrin e matit unë. Mbaroj kjo punë. Pra, të gjithë emrat e fiseve i lire janë emra grek, po kjo do me thënë, sasaresi
që do të thotë ju pëlqen zotërinj, në mënyrë të edukuar në greqisht, është bërë origjina e fisit i lirë Sasaresi dhe Sasarethi, që nuk i shkon kujt në mend, në botë, në jetëve asnjë etimologu, sepse nuk e dinin që ishte ky raport kaq i pafavorshëm për shqiptarët. Nuk e dinin që shqiptarët ishin kaq koktrash. Por kjo doli në fillim me emrin Drilon, që i ndodhi grekut, që ju fry. Pra Drilonit, kjo është e natyrshme. Sa shikon Drilonin lumin, grekut i fryhet me njëherë nga uji. Edhe mbeti emri Drilon, e kuptoni. Pra, kjo që ndodhi me kangurin një herë në Australi, po kjo ka ndodhur në çdo qytet i lirë, në çdo moment kur greku takohet me Ilirin, Iliri nxjerr emra fisesh nga bisedat me grekun, po që s'dinte greqisht Iliri, kuptoni? Sasaresi do thotë ju pëlqen zotërinj. Në greqisht është origjina e fisit Sasarethi, më turp. Kjo është domethënë kulmi. Pra, është mesnat. Kam dalë në balkon. Me siguri komshit po thonë, iku ky. Jo, nuk kam ikur, këtu jam. Sasaresi, ju pëlqen zotëri, emri fisit i lirë. Ta gëzoq, ta mbash me shëndet këtë emër pellazg i dashur Iliris Drilonis. Mirupafshim. Adriatikos Lapas, në filmat të tjerë shkencor, udhëheqës politik me synimet të qarta nga Greqia. Mirupafshim në filmat të tjerë të bukur pellazg.